Përshëndetje miq. Recetën e ditës së sotme do përgatisim një tavë me presh. Këtu kam marrë një tufë me presh, zakonisht tufat në Shqipëri shiten 4 presha një tufë. I kam darë në gjysmë dhe i kam vendosur aty. Këtu kam një qep mesatare. Në fillim do presim qepën, do ta bëjmë në kubik të vegjël. Do ta vendosim në tenxhere dhe do ta kaurdisim. Dhe më pas do presim preshat. Vendosim në tenxhere, mjedhim gati 50 ml vaj ulliri dhe e vendosim në zjarr. Vazhdojmë të presim preshat. Preshat do i presim në mënyrë rrethore. Shumë të vogla, por rast të mëdha shumë jo, në këtë mënyrë. Edhe preshat i kemi gati, merremi me kaurdisjen e tyre. Kemi pasuruar 4 thelpin hudre, i shtypim edhe i presim, do t'i shtojmë dhe qepët. Pra t'i kemi gati, i shtojmë t'i kaurdisim bashkë me qepët. Shtojmë 300 gram mish të grirë. Edhe mishi mori një kaurdisje. Ndryshoj plotësisht ngjyrë. Do shtojmë preshat. Do t'i kaurdisim që edhe preshat marrin një kaurdisje të lehtë. Njëkohësisht edhe të zbuten. Për të zbutur ne do t'i vendosim kapakun. I vendosim kapakun. Që presha të marrin dhe një zbutje të lehtë, i shtojmë gati gjysmë gote me ujë. Ne do t'i vendosim kapakun. Në këtë mënyrë preshat zbuten pak. Do t'i lëm gati për 15 minuta. Ndërkohë që preshat me mishin e grirë marrin një zierje të lehtë, ne përgatisim salcën. Në një tas kemi thyer 2 vez. Do t'i hedhim gati një lugë çaji me kripë. Do t'i zhvluaj një miks pipernësh. Shumë pak vaj. Do t'i përzim. Pak nga pak do fillojmë t'i shtojmë 2 gota me qumësht. Gotat janë 200 ml.
Shumën që ne kemi në gati. Përgatisim tavën, e lëjmë pak me vaj në fund. Preshjat janë zbutur pak, kanë lëshuar dhe lëngë vetë, e largojmë nga zjarri. Në këtë kohë furin e kemi të nxehur, qellën e përgatitur e kthejmë në tavë. Periudhën e ftohtë preshi është e parishishëm dhe plus që është në kohën e tij më të mirë. Sipër do t'i mbulojmë me salsën e përgatitur. Furrën e kemi të ngrohur në temperaturën maksimale. Në furr. 10 minuta para se ta largojmë nga furri, gjithë sipërfaqen do ta mbulojmë me djathë kaçkavall. E vendosim në furr. Si e thash edhe më parë, 10 minutat e fundit të pjekjes, unë do t'i edhe sipër pak djathë kaçkavall. Do ta vëmë edhe 10 minuta dhe do ta largojmë nga zjarri. Fusim sërish në furr. E lam tavën dhe 10 minuta në pjekje, ja t'i shkriu, është bërë një trup, e lam të ftohet dhe e servirim. Kjo ishte dhe receta jonë për sot. Faleminderit që më ndiqni.